السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Me bekimin e Zotit madhërisëm, sot fillon gjelsa salana e Gjematit Musliman Ahmedia të Hollandës dhe pas shumë vitesh edhe mua Zoti po më jep mundësi të marr pjesë në gjelsën tuaj. Në shumë vite të fundit Amir sahibi i Hollandës më thoshte të vija, por për shkak të angazhimeve të tjera të Gjematit, pavarësisht nga dëshira, nuk erdha dot. Sidoqoftë, është bekimi i Zotit që sot po më mundson të marr pjesë në këtë gjelsa. Në disa vite të fundit, Gjemati i Hollandës është rritur. 1/3 ata kanë bërë rritje në numrin e antarëve të Gjematit. Shumë nga ata kanë ardhur nga Pakistani duke bërë hijret. Disa janë edhe njerëz të rinj që janë antarësuar. Pra, në sikundër gjematet e tjera të botës, edhe Gjemati i Hollandës e ka shtuar numrin e vetë duke u nisur nga mjetet që përdor dhe edhe literaturën po e nxjerr tashmë në një mënyrë më të mirë se sa më përpara. Tashmë kanë edhe qendra të reja, një xhami të re. Akoma nuk e kam parë, por njerëzit që kam takuar më kanë thënë me superlativa se kanë ndërtuar një xhami shumë të bukur. Inshallah taala javën tjetër do ta inaugurojmë, domethënë inaugurim ceremonial. Përndryshe aty ka filluar të falen namazet. Por gjithmonë mbajini mend se kjo rritje në numër ose ky misioni ose ndërtimi i qendrave ose edhe ndërtimi i xhamis do t'ju sjell dobi vetëm atëherë kur do t'i plotësoni edhe qëllimet e tyre. Prandaj, të gjithë ahmedianët që banojnë këtu kanë nevojë të bëjnë analizë të tyre dhe kanë nevojë të shikojnë se kërkojnë se cilat janë synimet që ne duhet i plotësojmë pasi kemi hyrë në bejtin e Hazrat Mesiut e premtuar alayhi salatu wassalam. Siç ju thash, në vitet e fundit shumë ahmedian kanë ardhur duke bërë hijret nga Pakistani këtu dhe kanë shtuar edhe numrin e antarëve të xhamatit këtu. Përse kanë bërë hijret? Mërgimin, pra, për arsye, sidomos ata që kanë ardhur nga Pakistani, në vendin e tyre nuk kanë lirinë e fesë. Ahmedianët atje
shqetësohen dhe persekutohen në emër të fesë, u merren të drejtat vetëm sepse ata kanë pranuar imamin e kohës, duke e pranuar, duke zbatuar porosinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ne na ndalojnë atje për të përmendur emrin e Allahut dhe për të adhuruar atë vetëm sepse ne kemi pranuar shërbëtorin e vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndërtimi i xhamive është shumë larg. Aty ne edhe për edukimin e antarëve tan nuk na lejohet që të organizojmë ijtima dhe xhelset, pra organizimet. Madje sipas ligjit të atij vendi, ne as në shtëpi nuk mund të bëjmë falim namazet. Për Kurban Bayramin nuk na lejohet që të bëjmë kurban, sepse ligji i atij vendi nuk na lejon. Për këto bëhen gjyqe atje kundër ahmedianëve. Dhe edhe për arsye se kështu ne gjoja po i ngacmojmë ndjenjat e të ashtu quajturve dietar apo musliman. Në këto rrethana shumë ahmedian mërgojnë nga Pakistani në shumë vende të tjera ku ka lirinë e fesë. Edhe kanë mërguar. Edhe prej jush ka shumë të cilët kanë ardhur për shkak të këtij problemi, edhe këtu kanë gjetur lirinë e fesë. Edhe gjithashtu u është përmirësuar edhe jeta ekonomike dhe kanë patur mundësi të reja për të eksploruar. Kështu që çdo ahmedian që këtu po jeton duke u liruar nga ato kufizime që ka pasur në Pakistan, sidomos për këtë arsye, ai duhet të jetë mirënjohës më shumë se përpara ndaj Zotit dhe duhet të plotësojë të drejtën, duhet të plotësojë detyrimin që ka ndaj bejtit, ndaj Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam më shumë se përpara. Duhet përpiqet më shumë se përpara për të ngritur nivelin e tij shpirtëror, të dijes dhe të moralit, le të mos gëzohet vetëm nga fakti që është i lirë tashmë. Dhe duke menduar se tashmë nuk ka ndonjë pengesë që e ndalon nga praktikimi i fesë, në qoftë se veprat tona nuk përputhjen me porositë e Zotit të Madhërisëm, në qoftë se ne nuk sjellim ndryshime të pastra më shumë se sa përpara në veten tonë, në qoftë se ne nuk do të tregojmë më shumë se përpara dashurinë ndaj Allahut dhe ndaj të dërguarit të Tij sallallahu alaihi wasallam, atëherë çfarë dobi e ka kjo liri? Çfarë dobi e ka pjesëmarrja në xhelse salanat? Çfarë dobi e ka ndërtimi i xhamive? Dobia e vërtet prej tyre do të jetë, ose dobia e vërtet e lirisë do të jetë vetëm atëherë kur ne do ta përmbushim detyrimin e bejtit, pra e beslidhjes ndaj Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam inicioi këto xhelsa salana duke marr urdhër prej Zotit të Madhërisëm. Edhe e nisi xhelsa salanën sepse që ne të krijojmë ndryshime të pastra në veten tonë. Ne të japim përparësi besimit mbi botën, edhe ta kuptojmë këtë siç duhet. Ne të shtojmë dashurinë ndaj Allahut dhe ndaj të dërguarit të Tij ashtu siç duhet. Ne të ngrejmë gjendjen tonë shpirtërore dhe gjendjen e dijes dhe gjendjen e moralit, edhe për këtë të bëjmë të gjitha përpjekjet. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam
një herë duke treguar qëllimet e Gjelses Salanës thot dhe duke këshilluar ata që e hynë në xhamatin e tij thot të gjithë të sinqertët të antarësuarit në xhamatin Musliman Ahmedia le të dinë se qëllimi që kanë bërë bejtin është që ata atyre të ftohet jeta e kësaj bote dhe të shtohet dashuria ndaj Allahut dhe ndaj pramikut të tyre dhe ndaj të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të krijojnë një gjendje të tillë që udhëtimi drejt ahiretit të mos jetë i vështirë për ta. Pra është shumë e qartë që duke hyrë në bejtin tim mos mbeteni vetëm deklarata të boshe, por të bëheni të sinqert dhe në sinqeritet mund të përparoni atëherë kur do të krijojmë dashurinë në zemrat tona ndaj Allahut dhe ndaj të dërguarit të tij mbi të gjitha dashuritë e tjera. Prandaj edhe në kushtet e bejtit ai ka vënë si kusht që atë që thot Allahu dhe atë që thot profeti sallallahu alaihi wasallam të jetë si kod i jetës për ne. Ne t'i japim përparësi mbi çdo gjë fjalës së Allahut dhe të dërguarit të tij. Dhe këtë mund ta bëjmë vetëm atëherë kur do ta kemi dashurinë e vërtet ndaj tyre. Prandaj këto gjelse mbahen për shkak që ne vazhdimisht të na kujtohen këto porosi. Që ky është qëllimi i bejtit ton. Kjo nuk është diçka e vogël që ne të mos kemi dashurinë ndaj botës materiale e ta kemi vetëm dashurinë ndaj Allahut dhe të dërguarit të tij. Për këtë kemi nevojë të përpiqemi shumë dhe kur kemi bërë beslidhjen, pra bejtin, atëherë ne duhet të bëjmë përpjekje sepse është e pazvendësueshme. Ne kemi nevojë të sakrifikojmë edhe punët e kësaj bote mbi adhurimin ndaj Zotit, mbi shërbimin në rrugën e tij. Ajo që na pengon nga rruga e Allahut, ne patjetër duhet t'i shmangemi. Nëse punët tona, nëse tregtitë tona na pengojnë nga përmbushja e detyrimeve që kemi ndaj Allahut, atëherë duke hyrë në xhamatin e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, ne duhet ta shpëtojmë veten nga këto ligësi. Duhet t'i largojmë këto pengesa. Po ashtu, nëse ego tona, nëse nderimet tona të artificiale të kësaj bote, nëse fama jon, nëse mendimet tona etnocentrike na pengojnë për të përmbushur detyrimet që kemi ndaj njerëzve, ndaj krijesave. Edhe kjo është shkelje e porosive e Zotit të Madhërisëm, sepse edhe kjo është porosia e Zotit që të shërbejmë njerëzve. Edhe duke bërë këtë, duke bërë një shkelje të tillë, ne nuk e përmbushim qëllimin e të qenit Ahmedian, të qenit në xhamatin e Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Dhe diçka tjetër që Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam në tërhoqi vëmendjen është që të kemi dashurinë ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai e tregoi qartë se dashuria për profetin sallallahu alaihi wasallam duhet të kemi dashurinë për profetin sallallahu alaihi wasallam duhet të kemi mbi të gjithë njerëzit e kësaj bote. Sepse tek Zoti tashmë mund të arrihet vetëm përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Vetëm duke zbatuar porositë dhe modelin e tij ne mund të arrijmë tek Allahu i Madhërisëm. Lutjet do të na pranohen dhe do të kemi një fund të mbar vetëm
përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: shikoni, Allahu i madhrishëm në Kur'anin famlar thot: Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu. Me thënë, thuaj o njerëz, nëse doni dashurinë e Allahut, atëherë më ndiqni mua. Atëherë Allahu do t'ju dojë ju. Pra dashuria e Allahut do të jetë atëherë kur ne do të ndjekim profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur do të zbatojmë porositë e tij. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: për të bërë të dashurit e Zotit, e vetmja rrugë që është ndjekja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk ka asnjë rrugë tjetër që e mund t'ju sjell deri tek Zoti, që e mund t'ju mundsoj takimin me Zotin. Qëllimi i njeriut të jetë vetëm kërkimi i atij Zoti unik dhe të vetëm. Dhe jo të diçka e tjetër, pra jo të dikujt tjetër që të ngrejmë përballë Zotit. Duhet të ruhemi nga çdo formë e shirkut. Ai që ndjek zakonet, epshet e veta dhe mendimet e veta nuk e realizon këtë detyrë. Prandaj Hazrat Mesihu Islam thot, ju them edhe një herë, përveç rrugës së vërtetë të profetit sallallahu alaihi wasallam, njeriu nuk ka asnjë rrugë tjetër për të arritur deri tek Zoti. Ne kemi vetëm një të dërguar, ne kemi vetëm një Kur'an, duke ndjekur të cilin ne mund të arrijmë Zotin e madhërisëm. Hazrat Mesihu premtuar Islam thot, mbajini mend, përveç se duke ndjekur Kur'anin dhe duke zbatuar porositë e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe namazin dhe shtyllat tjera të Islamit, nuk ka asnjë rrugë tjetër për të arritur suksesin. Prandaj, për të arritur këto bekime, është e nevojshme që të kemi dashurinë për profetin sallallahu alaihi wasallam dhe për shkak të kësaj dashurie ne t'i ndjekim udhëzimet edhe porositë e tij. Nëse nuk e bëjmë këtë, atëherë Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam na ka thënë qartë që bejti ynë nuk ka ndonjë vlerë. Edhe pjesëmarrja jonë në këto xhelsa është e padobishme. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thotë se unë jam i dashuruar pas atij miku, pra Zotit Madh. Në qoftë se ju do të hyni në betin tim, patjetër duhet të dashuroheni edhe ju me mikun tim, pra Zotin e Madhërisëm. Prandaj krijoni një shkëputje nga bota materiale në veten tuaj. Pra një gjendje e cila t'ju largojë nga zbukurimet dhe nga shkëlqimet e artificiale të kësaj bote. Çdo vepër jona të jetë nën porositë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Padyshim të punosh dhe të shpenzosh dhe të fitosh nuk është ndaluar. Edhe sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam i bënin këto gjëra. Edhe ata bënin tregti. Kishin madje tregti shumë të mëdha, punonin me miliona dhe bënin shitblerje për miliona dhe kishin edhe pronë, por asnjëherë ata gjithnjë kanë pasur të pushtuar dashurinë e Allahut dhe të dërguarit të tij. Dhe ata gjithnjë kanë pasur parasysh përmbushjen e të detyrimeve që kanë ndaj Allahut dhe ndaj njerëzve. Ata gjithnjë mbeteshin të friksuar që të mos bënin ndonjë gjë që do tërhiqnin zemrimin e Allahut. Këto ditë
në hutbet e mia ju tregoj jetët e sahabëve, kemi plot shembuj. Ata tregojnë se çfarë ishte standardi i tyre i ndjekjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, i kërkimit të dashurisë ndaj Zotit. Pra ata gjithnjë ishin në shqetësuar që mos bënin ndonjë gabim i cili të bënte Zotin të pakënaqur. Prandaj edhe këtë gjë, edhe ne duhet ta kemi këtë gjë. Pavarësisht nga të gjitha angazhimet tona, ne nuk duhet të paksohemi në dashurinë ndaj Allahut dhe ndaj Zotit të Madhërisht, ndaj të dërguarit të Tij. Dhe për këtë duhet të përpiqemi maksimalisht për të zbatuar porositë e tyre dhe për ta përmirësuar gjendjen tonë dhe për të përfituar nga ambienti, atmosfera shpirtërore e Xhelses Salanës dhe për të sjellë një përmirësim pozitiv në jetën tonë. Ne jemi mbledhur këtu gjatë këtyre ditëve. Këtë duhet ta kemi parasysh gjithmonë. Ky duhet të jetë mendimi jonë. Se pikërisht ky është qëllimi i grumbullimit ton për 3 ditë me radhë. Pra që ne të përmirësojmë jetën tonë, të largojmë dobësitë tona, të shtojmë përmendjen e Allahut dhe të shtojmë dashurinë për Allahun dhe të dërguarin e Tij. Nëse ne nuk e kemi këtë mendim, atëherë pjesëmarrja në këtë xhelsa është e padobishme. Një mentor një mentor 3 ditë i kalon duke i vlerësuar si një kamping dhe ne na vjen në një dobësi në veprat tona kur njeriu shkëputet nga një atmosferë ftofet. Edhe atmosfera e Xhelses Salanës është pikërisht një mundësi që ne ta gjallërojmë jetën tonë me mirësi. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë, të gjithë miqtë e mi duhet të vinë maksimalisht, duke u përpikur maksimalisht për të duhet të vinë në Xhelses Salana për të dëgjuar fjalët e Zotit, dhe në këtë xhelse do të kenë organizime që ata të shtojnë njohjen e tyre ndaj Zotit, dijen rreth fesë dhe besimit. Dhe kështu që qëllimi i xhelses është që ne të përparojmë në besimin dhe në njohjen ndaj Zotit, në irfanin pra. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam në një vend tjetër tha, kjo xhelsa nuk është si koncertet e kësaj bote që hajde grumbullojmë dhe tregojmë numrin ton. Nuk është ky qëllimi. Çdo kush që merr pjesë në xhelsa, edhe qoftë burr, qoftë grua, qoftë i ri, qoftë i moshuar, duhet ta ketë këtë mendim që atij t'i shtohet besimi dhe irfani, pra imani dhe njohja ndaj Zotit, në mënyrë që të shtohet edhe në dashurinë ndaj Allahut dhe të dërguarit të Tij. Sepse këto dy gjëra janë të lidhura me njëra tjetrën. Në qoftë se ne nuk e njohim siç duhet Allahun, pozitën e Tij dhe pozitën e Profetit sallallahu alaihi wasallam, si mund të kemi dashurinë ndaj tyre? Dashurinë mund ta kemi atëherë kur do ta shtojmë vetëdijen tonë, njohuritë tona rreth tyre. Kështu që ne nuk duhet të mendojmë se mblidhemi këtu vetëm për të bërë bujë dhe të kalojmë të shtyjmë kohën duke bërë muhabet. Në qoftë se ky është mendimi ynë, siç ju thash edhe më përpara, pjesëmarrja në xhelsa është e padobishme. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, duke na tërhequr vëmendjen për të bërë vepra të mira, thotë se këto janë veprat të cilat ne bëjmë për të tërhequr pëlqimin e Zotit, edhe ka të tjera që bëjmë për të përmbushur detyrimet që kemi ndaj njerëzve. Dhe ai thotë, veprën duhet ta bëni vetëm se ta kënaqni Zotin e Madhërisëm, të merrni pëlqimin e Tij, ta zbatoni porosinë e Tij, pa marrë parasysh se a do të shpërbleheni për këtë apo jo. Kjo është filozofia e dashurisë së vërtet. Pra, dashuria ndaj Zotit
ju kërkon që na kërkon që ne ta zbatojmë porosinë e tij. Në porositë e tij përfshihen adhurimet, përfshihen detyrimet që kemi ndaj krijesave të tij. Dhe zbatimi ndaj këtyre porosive të mos jetë thjesht se Zoti do të na shpërblej për këto. Po, Zoti i Madhërisëm nuk lë asnjë vepër tonën pa e shpërblyer. Por kërkesa e besimit të vërtetë është që veprën e mirë të mos e bëjmë thjesht për të shpërblyer, por për faktin se kjo është porosia e Zotit ton, edhe atë duhet ta bëjmë. Ai thot, Mesihu i Islam thot që besimi përsoset atëherë kur ky dyshim do të largohet nga zemra që a do shpërblehemi apo nuk do shpërblehemi. Nëse do ta kemi këtë dyshim, nuk mund të përsoset besimi. Mesihu i Islam shton që është e vërtetë që Zoti nuk na humb asnjë vepër të mirë. Inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Domethënë Allahu nuk u humb të mirën mirëbërësve. Por mirëbërësi nuk duhet ta ketë parasysh shpërblimin. Prandaj mirësia e vërtetë është që ne ta bëjmë atë pa pasur asnjë lakmi. Dhe ta bëjmë duke marrë parasysh këtë kriter që ju thash. Dhe pikërisht duke marrë parasysh këtë kriter të përmbushim edhe detyrimet që kemi ndaj njerëzve, vetëm sepse është urdhri dhe porosia e Zotit që ne të jemi të sjellshëm ndaj njëri tjetrit. Po kjo është porosia e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe praktika e tij gjithashtu, që të përmbushim detyrimet që kemi ndaj njëri tjetrit dhe të jemi të sjellshëm. Pavarësisht se do të marrim shpërblimin prej robërve apo jo, Zoti patjetër do ta shpërblej. Prandaj, kur Zoti ynë sillet me ne në këtë formë, atëherë sa shumë neve na shtohet përgjegjësia që ne të kërkojmë pëlqimin e tij duke zbatuar të gjitha porositë që ai na ka dhënë, edhe duke u ruajtur nga të gjitha të këqijat nga të cilat ai na ka ndaluar. Duke ardhur në këto vende të zhvilluara, ne duhet të vrojtojmë gjendjen tonë vazhdimisht dhe duke ardhur në një vend ku ka liri të tepruar, kemi shumë nevojë të shikojmë gjendjen tonë në mos vallë, po përfshihemi edhe ne në këtë liri, edhe mos vallë edhe ne po dobësohemi në bërjen e veprave të mira. Ne mendojmë në qoftë se nuk do të na arrihet filan pasuri ose filan përfitim, ne do të humbasim. Por Zoti i Madhërisëm thotë se unë jam furnizuesi. Prandaj këtë gjë ne shohim rëndom tek njerëzit e kësaj bote, që ai friksohet nga përfitimet, nga mungesa e përfitimeve dhe anashkalon anën shpirtërore dhe ndër të tillë ka edhe mesnesh të tillë. Vjen koha e namazit që e lëm namazin. Pra ka njerëz që e lën namazin ose bashkojnë me një namaz tjetër ose madje edhe e harrojnë, vetëm sepse kanë një punë të kësaj bote përpara. Ose falin me nguti të tillë që sikur të ishte një barr që ata duhet ta lëshojnë sa më parë. Siç u thash, kjo nuk është dashuria ndaj Allahut. Kjo është shfaqje e dashurisë për këtë botë. Prandaj, në qoftë se ne duam ta përmbushim detyrimin që kemi ndaj bejtit me Mesihun e premtuar alayhi salatu wasalam, atëherë patjetër duhet të përmbushim detyrimin e adhurimeve ndaj Zotit.
Hazrat Mesiu premtuari sallallahu alaihi wasallam për këtë na ka tërhequr vëmendjen, duke thënë se ti kuptojmë realitetet e adhurimeve, që ato ti bëjmë duke marrë parasysh dashurinë dhe pëlqimin e Zotit, dhe jo duke i marrë parasysh se ato janë thjesht obligime. Adhurimet tona duhet jenë të shoqëruara me dashurinë personale me Zotin e Madhërisëm. Kur do të realizojmë një adhurim të tillë, atëherë vetvetiu do të na vi ajo ndjenjë që do të na japë energji për t'i dhënë përparësi besimit mbi botën. Vetvetiu do të na ftohet dashuria ndaj kësaj bote. Dhe atëherë Zoti do t'i furnizojë njeriu të tillë në mënyra që ai as nuk mund të imagjinojë dot, siç thotë: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Që ai që ka drojë ndaj Allahut, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Pra Allahu do t'i hap një zgjidhje, në një mundësi, në një rrugë, dhe ati do t'i sjell furnizime nga atje ku ai robi nuk mund të imagjinojë dot. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam, duke sqaruar këtë, thot se prandaj kriteri i lumturisë është takva. Është shumë e vërtetë që Zoti i Madhërisëm nuk i shkatron robërit e tij dhe i mbron ata që ata të shtrin dorën përpara të tjerëve. Ai thot: "Unë besoj aq shumë sa që në qoftë se një njeri ka takvan e vërtet, edhe 7 brezat e tij do të jenë nën mëshirën e Zotit, me përjashtim të atij që del nga mëshira e Zotit." Ai thot që njeriu i duhet që t'i djeg të gjitha mjetet dhe ta mbajë gjallë vetëm dashurinë për Zotin. Ky të mbetet i vetmi mjet, edhe përmes të cilit do të arrini gjithçka. Ai thot, është shumë e vërtetë që ai që bëhet i Zotit, Zoti bëhet i atij. Më tutje Hazrat Mesihu premtuari selam thot: "Bëhuni të tillë që juve t'ju zbresin bekimet dhe ndikimet e mëshirës së Zotit." Ai që kërkon jetën e kësaj bote vetëm për çështjet synimet e kësaj bote, çfarë dobi e ka që i kërkon jetë të gjatë Zotit? Pra, derisa kërkon vetëm lumturitë e kësaj bote, në lumturitë e tij nuk ka asnjë pjesë Zoti. Qëllimet e tij janë vetëm ushqime të shijshme, gjumë i qetë, dhe gruan dhe shtëpit, fëmijët, kopshtet, arat. Pra një njeri i tillë është robi i barkut të vet. Edhe ai kurse si nuk mund të jetë robi i Zotit. Pra Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thotë që një njeri i tillë është robi i qëllimeve të veta, sepse ai synon vetëm të ketë një pasuri, të ketë një makinë, të ketë çdo lloj rehatie. Më përpara njerëzit manin kuaj. Mesihu premtuar selam ka dhënë shembullin e kuajve. Sot ata zvendësohen me makina. Këto gjëra nuk janë të ndaluara. Zoti i ka lejuar, por këto gjëra nuk duhet të jenë qëllimi i kësaj jetës së kësaj bote. Përndryshe, njeriu në vend që të adhurojë Zotin, do t'i adhurojë këto gjëra. Një njeri i tillë nuk mund të quhet adhurues i Zotit. Madje quhet adhurues i qëllimeve të veta.
Mesiu premtuar Islam shton, ai qëllimin, synimin dhe gjithë planin e tij e ka bërë vetëm arritjen e dëshirave të veta. Por Zoti i Madhrishëm ka vendosur tjetër qëllim për krijimin e njeriut dhe ai është vetëm adhurimi i tij, ashtu siç thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Un kam krijuar njeriun dhe gjindet vetëm që ata të më adhurojnë mua. Prandaj Zoti ka vënë një rreth, pra vetëm adhurimi i Zotit duhet të jetë qëllimi i besimtarve. Dhe vetëm për këtë qëllim është ngritur gjithë ky sistem. Por ndodh që njerëzit kanë të tjera qëllime, të tjera plane. Janë përfshirë vetëm në çështjet e kësaj bote, edhe dëshirat e tyre janë bërë nga më të çuditshmet. Në vend që ta kishin dëshirën për t'u afruar Zotit, kanë dëshirat nga më të çuditshmet. Prandaj këto gjëra duhet të na bëjnë të ne të reflektojmë, të shqetësohemi se si mund të arrijmë qëllimin tonë që na ka përcaktuar Zoti. Edhe ne të mos bëhemi si njerëzit e kësaj bote që mendojnë vetëm për botën. Mendimet dhe përpjekjet tona të mos harxojnë vetëm duke arritur botën materiale, por duke arritur qëllimin e vërtet të krijimit tonë. Duke ardhur në këto vende të zhvilluara, ne duhet të tërheqim bekimin e Zotit dhe duhet të bëhemi adhurues të denjtë të Tij. Idetë tona, mendimet tona dhe dëshirat tona, siç thot Mesiu premtuar Islam, të mos jenë të tjera, por të jenë në përputhje me qëllimin që ka përcaktuar krijuesi ynë. Dhe në këtë kohë, për qëllimin për cilin Hazrat Mesiu, Allahu i Madhrishëm e ka dërguar Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam, ne ta përmbushim atë. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salam thot: "Un kam ardhur që t'ju forcohen besimi dhe bindjet dhe juve t'ju provohet manifestimi i Zotit, sepse popujt janë dobësuar në besimin e tyre dhe bota e përtejme, pra bota tjetër, është marrë si një prall." Mesiu premtuar alayhi salam thot: "Çdo kush nga veprat e tij tregon se ashtu siç e ka bindje dhe besimin tek jeta e kësaj bote dhe tek mjetet e saj, nuk e ka të njëjtin besim në Zotin e Madhrishëm dhe në botën tjetër." Gjuhët mbajnë të tjera gjërat dhe zemrat të tjera. Pra me gjuhë ata thonë se besojmë në Zot, por veprat e tyre tregojnë diçka tjetër. Hazrat Mesiu premtuar Islam thot që edhe kur jehudit, kur hebrejt uftofën në dashurinë e Zotit, Zoti u dërgoi Mesihun e tyre. Edhe në këtë kohë është e njëjta situatë, prandaj Zoti më ka dërguar mua, në mënyrë që takvaja të mbillet në zemrat e njerëzve. Prandaj sot është detyra jonë që duke përmbushur qëllimin e ardhjes së Tij, nga njëra anë të shtojmë veten në dashurinë për Zotin, të rënjosim njësinë e Zotit në zemrat tona, të lëmë njanë kënaqësitë e kësaj bote dhe të arrijmë kënaqësinë e Zotit. Nga ana tjetër, edhe këtë shoqëri të afrojmë drejt Zotit të Madhrishëm. Sot bota po bëhet gjithnjë më tepër mohuese e ekzistencës së Zotit. Dhe çdo vit, në një numër shumë të madh, njerëzit po heqin dorë nga besimi në Zot, edhe nga të krishterët, madje edhe nga muslimanët. Prandaj, këta që po bëhen ateist,
Në këtë situatë ne duhet ta mbjellim në radh parë dashurinë për Zotin në zemrat tona, edhe t'ia tregojmë botës se Zoti ekziston. Atëherë mund të arrijmë të përmbushim edhe qëllimin e Xhelses Alanës. Edhe vetëm atëherë përmbushim edhe qëllimin e bejtit ton me Mesionin e premtuar alayhi salatu wasalam. Nuk është e mjaftueshme që ne të mbjellim dashurinë në zemrën tonë, por është edhe më tej. Ne këtë gjë duhet t'u lëm si trashëgimi edhe fëmijëve tanë. Edhe për këtë duhet të përpiqemi maksimalisht. Dhe siç ju thash më përpara që edhe botës t'i tregojmë ekzistencën e Zotit, duke ardhur në bejtin e Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, ta vijojmë misionin e tij përpara. Edhe kjo është përgjegjësia jonë. Allahu na mundsoft këto ditët e Xhelses, gjatë këtyre ditëve të Xhelses, përpiquni që ta ngreni nivelin tuaj të ibadetit, të adhurimit, pra, edhe ta mbajini gjallë edhe të qëndrueshme atë. Lutuni që ne të shtohemi në dashurinë për Zotin dhe asnjëherë të mos na pushtojnë dashuritë dhe kënaqësitë e kësaj bote. E gjithë kjo, mbajni mend, nuk mund të arrihet pa pasur bekimin e Zotit. Prandaj, për të arritur bekimin e Zotit kemi nevojë shumë për lutje. Duhet të kushtojmë shumë vëmendje rreth kësaj. Allahu na mundsoft këtë. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر